Pas kërkimeve intensive, prej ditës së djeshme është gjetur e pajet 76 vjeçaria nga fshati Progrër i Devollit, që ishte zhdukur prej mëngjesit të së premtes. E moshuara Floresha Hoxha, që vuante nga demenca, kishte humbur kontaktet me familjen pasi kishte dalë nga shtëpia, ndërsa për shkak të rreshjeve të shumta në fshat kishte përmbytje të mëdha. Mëngjesin e së shtunës është gjetur në anë të lumit trupi i pajeti gruas, që mund të konsiderohet viktima e parë e situatës së rëndë të motit të keq, që ka përfshirë vendin prej disa ditësh. Pas 72 orësh në fshat nuk ka prani ujë, ndryshe nga një ditë më parë kur uji kishte pushtuar gjithë fshatin. Plurjet maksimale të lumit Devoll në kaskadën e hidrocentralit të Moglicës kanë detyruar hapjen e portës së parë të emergjencës. Situata e rëndë nga moti në qarkun e Korçës është edhe në fshatrat Sheqera, Sorman dhe Pojan të bashkisë Maliq. Ka prani ujë në toka bujqësore dhe në disa banesa, edhe në Lumalas, Bulgarec, Shamol, Çiflig, Turan, Bloçisht e Sovjan. Në Sovjan janë evakuar 15 familje nga ekipet e emergjencave në terren, ndërsa fusha e Maliqit është e gjitha nën ujë. Sipas prefekturës në Pogradec janë dëmtuar 50 banesa dhe 5 ura, ndërsa në të gjithë qarkun e Korçës janë 15 ura të dëmtuara. Banorët tregojnë se rreshjet kanë qenë intensive duke pasur rrezik të shtuar për përmbytje. Mbushur parcelat me ujë, edhe ato dëme gjuan. Kemi të mbjella. Nga Bashkia Lezhë bëhet e ditur se shtabet e emergjencave në njësitë Shënkoll, Kolsh dhe Zejmen janë në terren për verifikimin e dëmeve dhe për shpërndarjen e pakove ushqimore për familjet në nevojë. Autoritetet thonë se puna do të vijojë deri në normalizimin e plotë të situatës.